Të ndëruar shikues, rikthehemi në studio për të vazhduar me mysafirin e ditës për sot. Në një lidhje të drejtë për së drejtë nga Parisi i Francës, kemi Endris Qinamin, profesorin e muzikës, por kësaj radhe ne do të flasim për një temë krejtësisht tjetër, pra për krijimin dhe artin e të themi të parfumeve të cilët ai i krijon në përditshmërinë e tij. Endris, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje, nderuar. Përshëndetit në Shkup, në gjithë mazgjërin e periut, kudo që janë shqiptarë që në gjithë. Të fillimisht unë të falemdroj shumë që pranuat ftesën të jeni pjesë e emisionit ditëre këtu në Alsat, por para se të filloj më bashkë bisedimin tonë, si është Parisi sot? Parisi sot është gdhirë pak i zymt, i gri, si që është shpesh, por unë djerë në Parisi, se isha në një javë në Marok, në festivalin në kulturë sufiste. Tani janë orë të parë që jam në Paris. Dhe në fakt jeni në shpesh në qytetin në cilin shpesh quhet si qyteti i dashurisë, shpesh ndoshta edhe si qyteti i dritareve, i dritës, kështu që në një prej qyteteve në fakt më të bukura, por që ne do të flasim për një gjë gjithashtu të bukur, për parfumet. Nga erdhi dashuria për parfumet? Është një dashuri që ka lindur qysh në vegjëli, qysh në femërinë time në Tiranë. Aty ku kam qenë rrethuar nga një bache me lule, me trëndafilin, me borzilokun, me lavandon, jaseminën, me lule të portokallit, të limonit, me rushin, ardhin e rushit, me fikun, me hurmën, edhe gjithë këto aroma më kanë ngasmuar hundën time, dhe kam bërë që të jem gjithmonë i kujdesshëm ndaj aromave, dhe zotë qyqyrë, kjo dëshirë u plotësua. Endris, përveç se ju keni filluar pra të merreni me këtë veprimtari pra për krijimin e parfumit, si krijohet pra një aromë parfumet? Parfumi është një kombinim aromash. Unë e them me një shaka është një baçe në një shishe, por është e vërtet është arti të sjellurit aromave që na rrethën në një shishe, por parfumi është gjithashtu dhe aroma, disa aroma sigurisht, dhe një lëkurë në vërtësi të aciditetit të lëkurës dhe përbërës tuaj dhe parfumit do të marri erën e ti. Krijimi i parfumit është art dhe ngjan dhe me krijimin e muzikës, në sensin që duhet një kujdes i veçantë, duhet njohur mirë notat e parfumit, quhen pra aromat, quhen nota, siç janë notat e muzikës, duhet njohur kombinimet e notave, të cilat si në muzikë, për shembull në instrument si kitara ose si piano, kombinimi notave na sjell akordet e notave. E njëjta gjë është dhe për parfumin, quhen akord parfumi, kur notat e parfumit harmonizohen. Dhe punohet në vend që të punohet, si më thënë, me dëgjimin, në veshin punohet me hundën, me nuhatjen. Në të dyja rastet krijohen frekuenca. Në rastin e parë janë tinguj, në rastin e dytë janë frekuenca olfaktive. Dhe në fakt unë du të këthejmë edhe pak në Tiranë, sepse ta që lullet e ndryshme në bashkët tuaj ose në borin tuaj ju ka nga cmu. Ka fillu ndoshta nga aty diçka, apo vetëm gardja në Paris? Pra si është kontakti parë me formulën e parë të parfumit? Kontakti parë nga ana teknike dhe nga ana konkrete është sigurisht në Francë. Por edhe njerë këmgur në faktin që nuhatja, dëshira për të pasur aromat mira, është tërvitur që fëmi. Fatikisht, sa më të rritë jemi, është më shumë kemi një diapazon nuhatjesht, e cila me kalimin e viteve në ngushtërsohet, si që humbim shikimin, humbim dëgjimin, humbim pak dhe nuhatin. Pra, ato që kanë fatin që fëmi të rritën të thimë aroma naturale, dhe mi një spektrë të madhe aromash, ajo i shërben në të ardhmen. Në të arme me ardhën time në Fransë, pashë që sigurisht arti parfumit këtu është shumë minjorë, do është minjorë dhe në botë. Edhe me kalim në kohës, farë dhe ultimeve që kam bërë, unë më tepër dhe themi nga aromat dhe nga koncepti parfumit jam ndikuar më shumë nga vëndet e orientit, por kam marrë dhe elegancën franceze dhe mënyrën e prezentimit francesë, pra është bërë një mix kulturash. Endris, kur jemi të parfume, ju përmendët notat dhe edukimin të themit të aromës.
Dua të di se kjo ndodh në ndonjë atelier, ndodh në ndonjë laboratuar, apo e bëni në ndonjë mënyrë të veçantë? Më intereson procedura si është. Po, unë aktualisht i bëj në shtëpinë time që kam kthyer në një laborator të në vete, në mënyrë pak artizanale. Varet esencial një pjesë e madhe i marr gjatë udhëtimeve, për shkak siç u thash dherë edhe nga Maroku dhe sjell varet esencial për të bërë një parfum. Zaten janë dy mënyra. Mënyra më e thjeshtë, ajo që prezantoj aty ku jam, kur jam për shkak udhëtim në Ballkan, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, është mënyra e parfumit vajor. Aty të regoj njerëzve që kam një vaj neutral i cili nuk ka aromë, dhe përmbi këtë vaj përzije vajra esencial të cilat kanë aromat e parfumit. Dhe këtë gjë mund të bëhet edhe në qast. Nërsa parfumi që merë mërko, sepse duhet të stazhonuar, është parfumi me bazë alkoholike, i cili kërkon minimalisht 2 muaj që vajrat esencial të përzijen, të themi me bazën e tyre. Këtë parfum merë pak më shumë kohë dhe është pak më teknikë, po dhe këtë arrit ta bëj, domethënë. Kështu të dyja mënyrat e parfumit i bëj vetë aktualisht në mënyrë të themi pak artizanale. A ne po shohim këtu një numër të madh të parfumeve, lloje të ndryshme të parfumeve. Mund ta fillojmë ndoshta me cilën erë keni filluar parfumi i parë dhe më pas si janë evoluar erat dhe llojet e parfumeve. Fillimisht kam nisur me parfumet vajore, siç e thash dhe shpar, sepse është më lehtë. Erat që më kanë intriguar më shumë përveç erave të mesdheut, të luleve, trëndafilit, jaseminës, lules portokallit, kanë qenë dhe parfumet që vijnë nga Orienti, kryesisht duri i udit që vjen nga Azia, që ka një parfum shumë të veçantë, drurnore dhe me erza, gjithashtu edhe qelibari. Më ka pëlqyer shumë aroma e myshkut, myshku i bardh, myshku i zi. Aroma e drurit të sandalit që vjen nga India. Kryesisht jam marrë që në fillim me përzirën e aromave të themi që vjen nga lindja, nga Azia, që i përmenda, edhe ato që vjen nga mesdheu, lulet. Dhe më këto kam pasur, domethënë, dhe kam akoma, si më thonë, si mëra. Ne dim që parfumat pra ndryshojnë në aromat të ndryshme dhe ju këtë e keni shëtitur të themi në vendet të ndryshme të botës. Si e kam pritur këtë loj parfumit, këtë loj shie që ju i bëni? Po, faleminderit për pyetjen. Në fakt bota është shumë e madhe dhe bota, aq më shumë kuptojmë, aq më shumë e kuptojmë që bota nuk sitet rreth nesh, domethënë, ta themi ne si Ballkana, si evropian mesdhetar, jemi një zonë shumë e rëndësishme e botës, sepse jemi udh lidhje midis linjës dhe perëndimit, veriut dhe jugut, por bota ka shumë kultura pafund dhe në vende të ndryshme, domethënë, ato mendojnë që ato janë qendra. Kryesisht nuk kam udhëtuar shumë në Mesdhe, në Afrikën e Veriut, në Marok, në Tunizi, në Turqi, në Ballkan, pa tjetër në Europë. Kam prezentuar dy lloj parfumesh, kam prezentuar ose parfumin, më thon, francez që e bëj vetë sepse zëtën ai bëhet në Francë. Kam prezentuar edhe parfumin që e bëj aty, domethënë, me bazë vajore, i cili është pak më, do themi pak, më thonë za parfum më natyral dhe më oriental. Është pritur mirë dhe pse ato janë vende që kanë parfumues, kanë tradita shumë të mëdha. Po është diçka e veçantë, më thonë, që njëri që është artist dhe që është shqiptar bën këtë gjë, ndoshta kjo ka krijuar një veçantinë në profilin tim. Endris, ne dim që dita ndahet në tre pjesë, duke filluar me mëngjesin, kemi drekën edhe kemi mbrëmjen, sigurisht shijet e njerëzve ndryshojnë, por ju i keni kategorizuar këto shije, për shembull, cila duhet të jetë në mëngjes, kushtimisht nëse mund të themi, në drekë ose në një darkë? Po, kjo është pyetje shumë me vlerë, sepse tregon që parfumi përshtatet me kohën, ai që quhet kozmonologjia, bilis në disa kulturat caktuar, si në kulturën indiane, edhe vetë muzika, në sistemin e tyre muzikor që quhet rag, diçka në gjashtë me shkallën e muzikës, për ta kuptuar, përshtatet me të themi, me momentin e ditës, mesditës, natës dhe gjatë natës. Pashtu është dhe parfumi, në të vërtet, aroma evoluon me kalimin e të themi, kohëve caktuar të ditës dhe të natës. Ajo që mund tjetë interesante dhe mund tjetë e mirë që që më gjesë kur dëgjojmë të kemi diçka të freskët, diçka aromë lulesh, aromë
pse jo agrumesh për të kryer që në mëngjes atë ndjesinë e baçës kur hapin dritaren, ja vin erat e mira të pemëve, të luleve. Dhe pastaj parfumi varet gjatësia e tij në varësi të cilësisë të tij, në varësi të, siç e thashë së pari, të aciditetit të kurës tonë. Dhe me kalimin e ditës, ndoshta mund t'i shtojmë një notë pak më të fortë, një notë pak më druri, një notë pak më erëze. Dhe në dark zakonisht vjen varet nga ritmi i ditës, nëse është për shkak fundjavë dhe kemi më kohë për të kaluar jashtë me miqt ose diku. Aty mund të vëmë një parfum që mund të jetë ndoshta edhe më prezant. Duhet patur kujdes në momentin që parfumosemi, që duhet mendojmë edhe për tjerë, jo vetëm për ne. Duhet të gjendet një ekuilibër midis asaj që është prezente, tregon një farë karakteri, dhe asaj që është të themi pak absente ose pak e fshehur, e cila nuk i bezdis të tjerët. Po, unë du të di pak më tepër, sepse në fakt se cilin nga ne që përdorim parfuma, kemi qëllim që ajit në zgjatën sa më tepër, që ndoshtë atë mos kemi nevoj për ta rivendosë, sepse një të nkojë dhe vjene dhe dekarë gjimi më i shpejt. Cilat janë ndoshtë anë mënyra dhe ato teknikat e vogla që bëjnë një parfum të zgjatë më tepër? Po, dhe kjo është një pyetje që ka shumë interes fatikisht. Jetëzësia e parfumit është një nga tre parametrat me cilët vlerësohet sot parfumi. Dy parametrat e tjera janë ajo që frëngjisht quhet siash. Unë në Shqip nuk e kam marrë këtë fjalë, po interesante në gjuhë të tjera, për shkak si gjuha turke, ato kanë marrë fjalën franceze siash, sepse është një fjalë shumë precize dhe është vështirë ta përkthesh, dhe në Shqip pak nga pak po e fus si term. Siash është, po ta përkthesh fjalë për fjalë shqip, është prezenca e parfumit në momentin që ne nuk jemi më aty. Pra ne kemi vënë një parfum, jemi rrurur diku në një karikë, një cep, në një dhomë. Dhe në momentin që largohemi, aroma jon ngelet. Ky është parametri i dytë që vlerësohet sot në botën e parfumerisë mbas sigurisht jetëgjatësisë të kohës së parfumit. Parametri i tretë është parametri ai quhet shpërndarja e aromave, si përdalje në hapësirë. Pra të treja parametra do të thonë bëjnë cilësinë e parfumit. Po të jemi tek i parë te pyetja juaj te jetëgjatësia, jo detyrimisht një parfum i mirë ka dhe jetëgjatësi. Jo detyrimisht, sigurisht sa më shumë gjatësi ka aq më mirë, sepse dhe nga ana e kostos neve është na bie më mirë. Një ndër këshillat që mund t'ia për të pasur më një gjatësi parfumi, nëse për shemb aplikojmë parfum vajor, momentin që aty ku do vëmë, të themi parfum vajor, kryesisht vendet tu poshtë veshëve dhe kyçet, aty të aplikojmë pak fare krem, vazelin ose një krem të vogël, dhe sipër kremit të vëmë të themi parfumin. A i do të ketë më tepër e gjatësi. Po si ta dim nëse po përdorim parfum me bazë vajore ose llojin tjetër që e përmendet me alkol? O, shumë kollaj. Normalisht ato që shesin ju a thonë, a i parfumi me bazë vajore është parfum më thënë me shishe zakonisht më të vogla, edhe që nuk e kanë sprucën, nuk e kanë sprej, edhe i vendosit direkt në lëkur. Nëse parfumi sigurisht me bazë alkolike, detyrimisht ka sprej ose sprucën, sepse është mënyra e shpërndarjes, më thënë, me spray të parfumit. Po flasim për parfumat pra të cilat mund të përdorim në përditshmërinë tonë për trupin. E ndri se kemi menduar të krijoni ndoshta ndonjë aromë për ambientin që zakonisht vendosen në përqirinjë ose edhe si shije që mund të jepet ngrohtësi një ambienti? Po, faktikisht ka shumë kërkesa. Unë për momentin jam fokusuar kryesisht te parfumet e trupit. Aty ku prezentoj parfumet, zakonisht si edhe temjane me erë shumë të mira, që vinë kryesisht nga India, është një mënyrë djegje, domethënë që krijon një aromë shumë të mirë në ambient të mbyllur. Gjithashtu, gjithmonë ka me vete edhe vajra për aromaterapi, të cilat mund të hidhen në një difuzer për aromaterapi. Në të dy rastet krijohet një aromë shumë e mirë dhe natyrale. Por së shpejti do të kem dhe të themi linjën time të parfumeve të ambientit. E keni specifikuar me emër ndonjë parfum që ju identifikon juve si krijues i kësaj arome? Po, kam gjysmat e parfumeve që kam bërë, i kam bërë me emra gjeografik për të bërë lidhje midis udhëtimit, jam dhe udhëtar, artit dhe parfumit. Për shembull, një parfum e kam quajtur Alhambra, pallati i famshëm në Granada dhe Spanjës, i kohës së mesjetës.
ku jam munduar të risjedh aromat që ka pasur në atë pallat, ku dominonin agrumet, dominonin lulet, jasemini, trëndafili. Në të parfume kam quajtur Babilon, ato e kam imagjinuar se vetë nuk kam qenë të themi në Mesopotami për të krijuar qytetin mitik dikur midis lumit Tigër dhe Eufrat dhe kam bërë dhe parfum blu që të ngjyra të ndjelli dhe një lloj koshërie për të ndier aromën. Një tjetër parfum e kam quajtur Kashmir, ai ka qenë udhtim në Indinë e Veriut, midis Nepalit, Indisë dhe Kinës, në zonën e Kashmirit për të kuptuar, si më thënë, atë simbolikën dhe mistikën që kanë atë zonë. Një tjetër parfum e kam quajtur Balarm, me B, është emri mesjetës së qytetit të Palermos në Sicilinë, Itali, edhe aty për të rikthyer në kohë dhe për të munduar të krijuar parfumin e kushtueshëm. Në fakt, ne pamë edhe disa fotografit juja duke në moment duke i bërë edhe parfumat, du të di nëse do t'ju kemi së shpejti ose në një të ardhme në këtë rajon që fërë Shqipëri, Maqedoni? Po, unë fatikisht para 10 ditësh kam qënë bëra një turne në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni. Tani si që thash po vinë nga Maroku, së shpejti du t'jem prapë në Tiranë, nga data 9 deri datën 12 maj të Kalaja Tiranës. Për fatë keshë nuk duke më kohë fizike që të vinë në Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë, në hapësirën shqiptare, por kjo gjë të jetë mundur në verë, kori gush do t'jem në tërkos, në levizje, në prezentimin e linjave të rejtë parfumit, po dhe të tyre që kam bërë në Shqipëri, në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut. Shpresoj se shpejti të takojmë. Endris, ju pra me priardhe jeni nga Tirana dhe ndërvitesh jetoni në Paris, në një vend të themi mjaft qytetërimor dhe Franca është djepi kulturës, keni takuar shumë njerëz, shumë personalitete dhe shumë nacionalitete. Por dua të di se shqiptarët sa e kanë në kulturë parfumin? Po, unë do të shtoja pyetjes tuaj që dhe ne jemi djep qytetërimor, si shqiptar, si Ballkanas, si evropian që jemi. Kemi qytetet, dhe më thënë, po ashtë të vjetër, sa që është dhe Parisi, mjaft të përmend Durësin, Beratin dhe Shkodrën, bilis, ndoshta janë dhe më të vjetra. Ndoshta kultura jo një më të pak për arsye ndryshme, sepse kemi qenë pjesë e kemi pushtimeve dhe luftrave, dhe jemi shpërndarë në shumë shtete, për fatë kejë si kombë. Neve jemi shumë të dhënë mas aromave, si shqiptarë, po dhe si mezdetarë që jemi. Dhe këto e kam parë gjatë prezentimet të mija që kam bërë, bilës unë e them me përgjësia profesionali që nga ana e lidhës që kemi me aromën, jemi edhe më të kujdeshëm se për shumë francezët. Unë jetoj për 23 vitesh, është një shoqëri që njoh shumë mirë. Të themi përveç Francës jugut, Franca veriut ka një tjetër lidhje me aromën sepse ka shumë pak bindësi mesdhetare ku jemi në Paris. Sigurisht që arti i krijimit të parfumeve në Francë është ndoshta më i arritur në botë, domethënë kjo është një gjëra teknike dhe procesi përpunimit i krimit, të cilët neve kemi shumë përmësuar, por lidha e jonë si shqiptarë, si mezdetarë dhe njërë si Ballkanas me aromat është shumë e fort, dhe në këtë pikë ngjajmë shumë me Italinë e Jugut, me Spanjën, me Afrikën e Veriut, kemi një raport shumë intim dhe shumë fin nga ana e nuhatjes. Po, cilat aroma më tepër po pëlqejnë? Jemi tek ato aromat më të lehta, me më tepër aromë luleje, ose ndoshta zgjedhin njerëzit edhe këto aroma që janë pak më të rënda, si që quajnë? Po, të gjitha pëlqejnë, sepse zaten është në varësi të karakterit, që tamam është në varësi të adonës për bërës lëkurës, në varësi të stinës, për shumë në verë, një parfume pak më të lehta, sepse avullojnë më shpet, përstisht lulet edhe agrumet. Në dimër një parfum që ka më shumë erza, ka më shumë dru, mund të na mbrojë dhe neve nga virozat e stinës. Pra, përveç se parfum bëhet edhe një lloj, do të themi, ilaçi së shërimit, ajsa mund të jetë sigurisht. Kështu të gjitha preferohen varet nga shumë parametra. Endris, jo në vetvete e keni gërshëtuar shumë bukur muzikën, kulturën, artin, letërsin, të gjitha këto. Të lutem, më shpjego pak si përvojën tuaj me muzikën në Paris, si në këndvështrimin pedagogik. Po, përvoja ime faktikisht dhe njërë nisë në Shqipëri, e kam ngurë në faktin që bazat i kam marrë në vendin tim. Kam jetuar 23 vite në Shqipëri dhe kam 23 vite që jam këtu. Pra jam të mamë një moment të jetës time ku është gjysëm e gjysëm, 50-50. Jam po ajsa atje dhe këtu, po ajsa këtu dhe atje. Dhe nga na e kohës që kaloj, nga na e eksperiences pedagogike, kam gati 20 vite që jam profesor në një shkollë arti në Paris.
ku kam kryesisht student të lëndës së kitares, solfezhit, historisë muzikës dhe jap dhe nocione të muzikës, ai që quhet sot world music ose muzika e botës, ku bën pjesë muzika e Ballkanit. Edhe kjo është puna, domethënë, ose zanati im, profesioni im bazë. Kjo ka ndihmuar që të kem edhe kohë për të bërë aktivitete muzikore, letrare, kam përkthyer për shkak të poezit në frashët frëngjisht, ka ndihmuar tani të jem edhe me parfumet dhe ta shoh pak veten si domethënë ndërlidhës midis disa zhanreve të cilat në të vërtetë të gjitha kanë një lidhje, lidhja është arti, është kultura, është ajo që e ngre shpirtin e njeriu drejt diçka që është transcendente, që është pozitive dhe që kanë lidhje me atë që është e përjetshme. Cilat janë planet pra që do të krijoni ndoshta aroma të ndryshme të tjera me parfumat? Tani jam duke menduar një linjë të re parfumesh, por mendi nuk do të them më shumë sepse është proces mendimi, pastaj do të jetë një proces të themi së shpejti unë ditësh, ndoshta edhe javësh i krijimit fillimisht. Do doja shumë që linja e 10 parfumeve që kam prezantuar ndërkohë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, pak shpejt sepse koha ka qenë e kufizuar për fat keq. Do kem mundësi këtë verë ta prezantoj në mënyrë të themi pak më të shtirë në kohë, në hapësirë, të kem më shumë kohë për të shpjeguar gjithçka. Do doja shumë që dhuri të ishit prezent dhe ju që tani jeni të ftuar. Do doja shumë që neve të krijojmë një ato aq shumë arti parfumerisë, jo thjesht të bëjmë një pshit ose një vendosje vajore, por ta vlerësojmë objektin, të dimë çfarë ka. Ta kuptojmë që në momentin që parfumosemi është një lloj mini rituali. Të japim vlerë, të japim peshë kësaj gjëre dhe të ta ndërlidhim parfumin me artet e tjera, pra me muzikën, me artin figurativ. Ky është qëllimi im i afërt në këtë verë, me këtë punë do të merr. Dhe në fakt një prej arteve shumë të bukura që është parfumi, që është aroma, edhe që unë do të marr lirinë të them që është edhe prej atyre që na rikthejnë në kohë era të ndryshme, kështu që një art në vete. Unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë dhe shpresoj që së shpejti të shihemi qoftë në Maqedoni por edhe në Shqipëri edhe në Kosovë dhe pse jo ti ndjejmë edhe aromat tuaja. Endris, të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit, të falenderoj edhe për ftesën, unë kur ishit në Shkup nuk arritja t'ju marrë në emision, por miru bë që ju u lidhët në një linjë të drejtë për së drejtë, dhe shpresojmë që të takohemi në ndonjë ambient krejtësisht ndryshe. Ju falenderoj shumë për ftesën, për respektin që treguat, për kohën që më dedikuat, ju uroj sa më shumë suksese në punën tuaj fisnike. Jeni televizion shumë i respektuar dhe emision shumë i mirë dhe shpresoj vetëm për të mirë të takohemi. Faleminderit, miru pafshim. Miru pafshim.